Unë kam knajsi dhe krenari të ndaj me ju sot për herë të parë lajmin se gjykatësi i Parisit ka pranuar padinë e Sali Berishës. E ftoj sekretarin e shtetit Antony Blinken të dërgojt në gjykatën e Parisit çdo provë, fakt, dokument që ka për Sali Berishën. Po ju garantoj se ka zero, zero, zero. Janë vërsur kushtetutës si çakej, gjithë çka të diktuar nga Edi Rama. Nga kjo foltoro bëjthirje deputetve të Partisë Demokratike, refuzoni çdo marrëveshje me Edi Ramën, sepse përgjegjësia do të jetë shumë e madhe. Edi Rama është i pabes një lloj si pengu që ka marrë. Ata të cilët mbështesin Lulzim Bashën, a mund të mbështetet një njeri i cili ka regjistrue 4 humbje njëra pas tjetrës? Peng kryetari ynë, vetëm dorëheqja nuk ekziston. Dhe kalon nga humbja në humbje. Të dashur miq, nuk i jepet besimi këtij njeriu. Që të vendosish besimin tek një pabes, nuk është mençuri. I pabesi nuk ndërton kur marrëdhënie njerëzore, nuk mund të udhëheq kur. Të gjitha mediat e kontrolluara nga qeveria e vajtojnë dhe marrin mbrojtje. Është i pashpres. Ftoj çdo delegat të Kavajës, çdo delegat të Kuvendit Kombëtar të firmos për mbledhje kuvendit, të firmos për ndryshimet statutore, për të ashtruar statutin në librin e rregullave të lirisë dhe dinjitetit tonë, të firmos natyrisht që të hapim një garë në të cilën garantoj se çdo njeri që do hyjë në atë garë do ketë një garë të lirë. Natyrisht njeri prej tyre do të jetë dhe Sali Berisha. Ai ka vendosur të rinë opozit, të rinë opozit si zjarr fiks. Po ku jemi ne? Po ku jemi ne për zjarr fiks? Do t'i them Edvinit dhe atij të dyve, Pengmarsit dhe Pengut, natën e 19 shkurtit, duke u gdhënë 20 shkurt në vitin 91, nga ky qytet morë miqtë e mi, kanë ardhur në këmbë 1500 burra tek qyteti Studentit. Kanë ardhur në këmbë nga frika se mos regjimi po bllokonte rrugët. Në çdo hap të tyre ishte një votë. Demokratët do të votojnë protesta. Protesta, dhe vetëm protesta. Edi Rama, ke rëmbyë votat e këtyre burrave dhe grave dhe shqiptarve. Do të paguash një për një për çdo votë. Dhe ne jemi ata që jemi të betuar. Presim me padurim të fillojnë protestat të cilat do përfundojnë vetëm me rrëzimin tanë përfundimtar. Unë kam marrë sot me vones tek ju, sepse Edi Rama me skuthin e tij të familjes zgjodhi të më bllokoj rrugën për të më vonuar ardhjen këtu. Por unë nga kjo platformë dhe para jush do t'i them hiq dorë nga këto akte të ulta, se në mënyrë absolute do të ngujohesh në surrendër, do mund zbresish zyren tane gjersa të vendosim ne.